Andikon syshi kur dy persona janë për një muhabet serioz dhe mbyllet. Normalisht msyshi pejgamberi sa më ka thënë malin e tret. Hadithi sa borrin e fut në varr. Deven e fut në tenxhere. Msyshi ka ndikim, vëllezër, ka ndikim material ndjesor, në sukses, në biznes, në familje. Funksionon mësyshi me të gjitha efektet siç funksionon magjia, siç funksionon hasedi, siç funksionon e përfolnja. Dëmtimet që shkaktojnë, sepse janë çlirime energjisë negative në gjitha situatat, cilat godasin aty ku njëri nuk e pret dhe nuk e mendon kur. Kështu që në shumë raste bëhet sebeb edhe për mos sukses në jetë, edhe për dështime, edhe për problemet më dha në jetë. Dhe njëri ndoshta nuk e kupton fare dhe rrin bon analiza ku dëgjohen etj. Dhe rrin vetë menjen dhe trunin dhe thinjet për 3 ditë duke vra menjen se ku mund të jetë problemi, ndërkohë që s'mund të ketë lidhje me asgjë, mund të jetë çështje msyshi kur gjërat priten pam, sikur me qenë diçka e preme me, si më thonë, me thik, sikur, do të thonë, sikur qenë me qenë ditë natë, kështu e bardhë dhe e zezë, pas një lloj gjëje mes tyre. Ndodh kështu prej msyshit, ashtu siç ndodh prej magjisë etj. Mund të jetë sebeb për shkatrim familje, mund të jetë sebeb për shkatrim biznesi, mund të jetë sebeb për rënje nga mësimet, mund të jetë sebeb të gjitha. Unë nuk i them këto që ne të arsyetohemi, por se një nga arsyet mund të jetë edhe msyshi, funksionon. Allahu na rrugë.